Тога че ги насај оде? Кој ќе пасте бамен? Курише, а мајме? Курише кокште. А ќе кокште ту. Ам треба ни пат са прејушка че ги куте ги одо? Ота ќе ги куш кониш, они ни кокште едо? Кој га чу? Не, дајш да ги дај на. Але не шкода. Чуте? Прејтун чуте? Сушка е прејтун чуте? Na čaure nisaš? Gjështë. Për qëmë shkollë? Që ta vishë të kamë të mësimin orën 8, eh? Qaure nisaš prej andaj për në shpi, pra? Në fukën prej, në orën 2 ose njëzështë. Andaj se shkollat janë mjullë për faktin se populli, sidomos të ndajqë, është largu, jo vetëm për në shkodur, për në qytetit tjera dhe jashtë vendit. Edhe unë jam shumë i mërzit për gjitha njërës i pojitin. Se shi sa i bukur është daqë, sa i bukur është shkodrë, pëse duhet i ke njërzit për gjitha? Më do bëjt diçka, të mos t'ik ima, asë nga daj që është në shkodër. Po më duhet dhe ti ma ju, të më t'ikone për? Po! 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 Falem dhejt për mikë kritin sot. Së do dalit të një? Po!